Shkolla Androklik Kostallari në shkollës të Tiranës është shkollë paradite dhe qendër komunitare pasdite. Fëmijët që grumbullohen në qendrën komunitare vinë edhe nga shkolla të tjera. 50% janë fëmijë të shkollës, ndërsa 50% vinë nga shkolla të tjera që kemi ne në komunitet. Qendra komunitare ofron kurse për artin, kërcimin, pikturën dhe në veçanti për artizanatin. Kurset ofrohen nga vullnetarë, siç është edhe kjo studente. Bëjmë punime me dorë, po kryesisht me duke përdorur letrën si material kryesor, e nëpërmjet saj përpiqemi që të bëjmë gjëra të ndryshme si lule, zbukurime që mund t'i përdorin fëmijët, si për të zbukuruar shkollën e tyre, po edhe në shtëpitë e tyre. Pas kursit të anglishtes, një kurs shumë i preferuar është edhe artizanati. Çfarë punimi është ky që po bën ti tani? Është një punim artizanal që bëjmë një flutur. E punoj me një gjelbër që është kallcuku që shërben për këtë punë. E për sa ditë përfundon ti këtë punimin? Nëse do të kemi shumë kohë lirë, për 2 ditë. Kjo më ndihmon që të trashëgoj atë që kanë bën për gjërit e mi më parë. Sa kohë të duhet ty për shembull për të bërë një qendro apo një pal papuçe me që tani është dimër? Më duhet gati 1 muaj e gjys për ta bërë një pal papuçe të vogla. Punën e parë që ke bërë, kujt ja ke dhuruar? Mamit. Ajo më ka mësuar dhe mamit ja ka dhuruar. Sigurisht, punët me dorë kërkojnë edhe vullnetare më të specializuara. Gjyshe që kujtojnë rininë e tyre dhe duan të përcjellin vajzave të vogla, gjithçka din. Përveç se është kontribut për shkollën, edhe unë kam dëshirë që të mësoj dhe vajzat si që kemi mësuar neve, në korat e pare. Si që më kam mësuar mua nëna ime, do t'i mësoj edhe këto, jo vetëm për punë dorë, po edhe shkollën të gjitha t'i marrin. Me qëndisje, me punëdore, me grepe. Në kushtet ku jetojmë ne, për çfarë mundi duhet një vajzë një punë me shtiza? Nuk i duhet shumë, po për qef. Shkolla Androklik Kostallari në Shkozë është një nga të paktat shkolla që i shërbejnë komunitetit pas mësimit. Këmbgulja e Ministrisë së Arsimit për t'i kthyer shkollat në qendra komunitare nuk ka gjetur ende mbështetje të gjerë.